Informaliteti vion të jeti pranishëm në ekonominë shqiptare. Si pas ekspertëve, a i konkuron edhe pjesën e formalizuar të saj duke krijuar evazion, por edhe duke ndikuar të konkurenca në treg. Në studimin e fundit të Organizatës Europiane për Bashkëpunim dhe Zhvillim, nënvizohet se në sektorin privat, informaliteti është 40% më i lartë se sa aktiviteti formal. Në deklarimi i pagave të punojnësve, është një nga format më të përhapura të evazionit fiskal që kryhet nga subjektet private. Punojnësit paguhen me dy përdera. Kur bëhet kontrata, kanë ca kontrata individuale që i marrin punojnësit edhe me zërt t'i shikosh kontratën, se nuk kanë besim më nga asnjë, se vetëm pronarin quajnë babë nën. Thotë unë mjaftoj që marr kaq. Nga ana tjetër, ai pronari që i pagu siguracionet minimale për rrogën minimale 260 ose 26.000 lek, i pagu 60.000 lek me 36.000 sa lek siguracion. Mirë që këti punëtorit ja marrin lekët, vjedh edhe punëtorin edhe shtetin. Punëtorin e vjedh kë sigurimet kur të ketë për dalë pension apo ashtu ose një ditë të dalim gjithë në pension, apo i raport me pas i del raporti jo për pagë generale që ka marrë, por ka dhe të keqen tjetër që pronari vjedh shtetin. Këshilli Bashkëpunimit Rajonal në një raport të vitit 2019 saktëson se në vendin tonë informaliteti në punësim arrin në 57% të totalit. Thonë ndryshe, dominon puna e pa deklaruar. Shteti, me gjithë dhe del me këto tatimet, këte punë se ka pas njëri nuk kënë drejt, shkoke sigurimit shëqërore nuk t'japin informacion, shkon këtë tatimet nuk t'japin informacion, i bëjmë denoncime në për këto në për Facebook e në për gjithë rrjetet sociale, bëjmë edhe në për televizione, arrin deri këtu përgjegjësisë më kush. Inspektorati i punës pothuaj se nuk puna fare. Duke u ndalur në Durrës, ky fenomen është më i përhapur te resortet turistike, deklaron Zia El Hysa, kreu i Konfederatës së Sindikatave të Pavarura të Qarkut. Këto resorte të bllojnë gjithë këto punë, bëjnë biles i përzejnë punëtorët si të kenë dëshirë vetë. Punëtorët janë terror. Nuk e keni ide në ju, vetëm duhet të aprovosh, kërkosh punë, punosh kamarer, apo banaker, apo nguzhin, këto resortet, edhe aty të të shofësh për 2-3 ditë se që presioni ke. Çdo ditë duhet të, dhe më thonë, të shkosh në punë, po a do të mori prap nesër, po do të mori. Me gjithë se bëjnë kontratë, nuk ka majtë asim përgjithsi për kontratët që ashtu, shkoj në për gjukatë, vinë vërdalë, si për krakush, nuk hapët çështje thotë se ti s'ke mush kaq vjetërsi apo s'ke mush aq vjetërsi. Fitimi është i vogël apo është i madh në gjykat, kështu që asnjë nuk ka paguajtur për këtë punë. Punësimi sezonal gjatë muajve të verës në këtë lloj aktivitetesh rrit natyrshëm informalitetin, duke kthyer atë në kontratën më të besueshme që lidhet midis punëdhënësit dhe punëmarrësit.